ちへ、お医者にへ、お医者にへ、そんでね、だるけだれくずみしゃめたしてへ、お医者にへ、お医者にへ、くれいこそめのえきずいへ、えきずいへ、せきどんもいてへちめ、おもれきへぺ、おもれきへぺ、きへぺ、ろま、ろっぴがんし、もてごま、あたしふしゃもたれんぴぃ、せぽばんおしぴぃ。O mar kjepe, kjepe Roma, oh, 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 sa bukur për pake kur hake shpulla, ata shifsha nërin e motres. E mar kjepe, kjepa Roma, karin ti mahan si goma, motres të të jave i ke goja. O mar kjepe, kjepe Roma, sa bukur për boke mu si femnat, oh, oh, ata shifsha nërin e motres. Ti mar kjepe, kjepe Roma, veqem fjol pas ke mërti shifsha rob ke goma, po thu po mar hak, po vesh një kar po han. O mar kjepe, kjepe Roma, pse po ban, oh, oh, ti shifsha rob të mu ke goja. Kjepe Roma, rob qim dur, si po i flish kej dur, sakte po na bën si tri me vesh po han, o vetëm da jake. Pas e më qenë talent me nga shifsha motrën pjev, o lola. U lolla me shifsha nërën e motrës. Strateko. O strateg, strateg, kori, o ti shifsha ro për zjalli, mor motrë shim Kosove, pse po ban si pil nëne. O strateg ta shifsha motrën, ato motra ku ti kjeshe, rob ti kam qie krejt fomen, ta kam prishe. O strateg bur 50 vjeqe, ti po je një manjake, rob ti ka na shije, ti ki na zhveshe. Strateg bolja, strateg kari, ti po preto komunalen, për me pëjtu një kashore buke. U që lola e si fësha modrën. O, tja pëjme dhe hadit i muzikë. O mëj hati që rob ty ti kam një që, mëj më tërshime ti na kurite. Ti mëj hati më tërshime, pse po bon si mis limone, një karti po e han me dhame. Oj hati që më tërshime, unë ta shirë më tërën pile, rob ty kam shkërdhye, mune pile. Oj hati që qifësha jasharin, o jasharin hangshima je karin, me gjithë bole, me gjithë koqe, rob ti shi, mune syje. O jashar o më tërshime, pse s'për jep një karte forte, grues të në hati gjes. Oj hati që mëj gojor, se ti ma mer karin me goje e me bythë, ti ma shkatrove krejt bolen. Oj hati që mëj dërqime, qifësha rob të mune pidhe, ti e më tërqime. Oj hati që bon si mis limone, veç një kare ti po hane, pse po bon ti si motër mis limone. Ega kar...